Okej, okay, e funksionuar. E janë të gjithë në mes të skenës për gjithë ata njerëz publik që vdesin që sa herë sado vite kalojnë, sa herë shohin ponin. Ajo. Tu mama të këngës si Trëndafil që është hit i pavdekshëm, është ky momenti. Faleminderit. Faleminderit Poni. Dashuria shuhet në heshtje, si thaj të ndafilin në etje. Tani kam nevoj për busjeshje, që më vale ti. Pa ty shumë i ftohtë është janari, pa ty nuk më ngro zjari. Ti ishe i pari, që s'jo vendinjat pa kufi. Faleminderit shumë. Ishte improvizim. Ishte improvizim, nuk kemi për prova. Faleminderit shumë nga zemra dhe orkestrës. Okej, funksionon. Faleminderit. Faleminderit Poni.